الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عليه الصلاة والسلام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه أما بعد فلندريمتي تاكوين تماضي زد جل تعالى Paqja, mirësit, begatit e Zotit, qofshin mbi profetin e ti, mbi familjen, shok, dhe mbi gjithë ata besimtarë që ndjekin uzimet dhe mësimet e profetit deri në kiamet. Vëllezër besimtarë, neve po jetojmë një kohë që është një kohë e informacionit. Kohë në të cilën shpeshherë, ose thënë më drejt, çdo njeri prej neve është bërë një burim nga i cili del lajmi apo aje përcjell lajmin tek të tjerët. Këto dhe shumë arsye të tjera e pikrisht pastaj kur je në mesin e një shoqërie që ajo tronditet her pas here, do thot për shkak jo stabilitetit të saj, ka disa tërmete do thot në rrafshin politik, në rrafshin ekonomik, e sidoqoftë edhe pandemia kohëve të fundit çdo herë rëndon situatën dhe këto lajme pastaj bëhen shumë më të rënda dhe thot kur neve si musliman nuk jemi më syqel, nuk jemi më të kujdesshëm për t'i marrë këto lajme dhe për t'i verifiku pastaj për t'i përcjell tek të tjerët. Të dashur të mi, feja çdo herë synon në mësimet e saj, qofshin ato adhurime, qofshin dhe thot a i kandi i edukimit, i etikës në islam, apo dispozitat, normat që janë, të gjitha këto së bashku synojnë që muslimanin të bëjnë më vigilant në jetën e kësaj bote. Për ato çdo herë kanë ardhë ajete të cilët i japin optimizëm dhe shpresë besimtarit për të jetuar këtë jetë dhe për të notuar deri në fundin e kalimit në botën tjetër, por nga një herë janë edhe ato ajetet kërcënuese të cilat e bëjnë besimtarin dhe duhet ta bëjnë më vigjilent të jetë më syqel dhe thot karshi fenomeneve që e përçojnë atë ose e rrethojnë, themi më mirë. Vëllezër besimtar, ajo çfarë ndoshta muslimanët i ka sjellë sot gjithë në ruzullin të kësor në këtë gjendje është pikrisht anashkalimi dhe në përkëmbja e dispozitave mësimeve hynore. Gjithëherë kur njëri ju thot hajtë se s'ka dertë, hajtë se dhe kjo bënë qështo, hajtë se kjo me hamendje në vetë e kështu më radë thot, njëri ju pësën në këtë jetë po dhe në botën tjetë. Të gjitha këto dështime dhe lëshime i kanë sjellë pikrisht muslimanët deri në këtë gjendje. Andaj të dashur të mi, neve si besimtarë, si njerëz që i bim Zotin sejdë, nuk na ka hije që çdo herë ti marrim gjëra të thotë jo me seriozitet kur është nevoja ti marrim ato ose ti anashkalojmë ato detyra për të cilat neve si qenie njerëzore jemi të ngarkuar dhe kemi përgjegjësinë para Zotit. Allahu na ka bërë përgjegjës për to dhe pikërisht Zoti do të na pyet një ditë për to. Ajo që ja vlen të dinë se në jetën e kësaj bote besimtari sprovohet. Pra atë vjen feja dhe emson besimtarin se si cilët me sprovar ku vinë ato. Nëse në moment besimtari qysh nga filimi i ka nashkalu ato mësimet e para kur feja ka arë për ta mësu besimtarin se si duhet të gjindet në momentet e sprovave, nuk ka dyshim se më vonë kur vjen sprova, a i ka haru ato detyra që duhet tashtë ti implementoj për balë sprovave. Profeti sallallahu alejhi wasallam në shumë hadithet të ti, na kishte paralajmruar neve për situata që do të vinë. Do të vinë një zeman, do të vinë një kohë. Njerëzit do të bojnë kështu e kështu më radhë. Me qindra dhe me mija paralajmrime profetike të sakta, të cilat një pjesë të tyre ka ndodhë, një pjesë ndodhin sot dhe një pjesë do ndodhin në të ardhmen. Të gjitha këto mësime profetike, profeti sallallahu alejhi wasallam të paralajmrime i bëri që ti, unë tjetë të jemi syqel. Jo që të frigomi nga to. Pra atë kur erë personit dhe i tha o i dërgumi Zotit, kur është kiameti?
I tha, ti çka e bo gati për kiamet? Ti e bo gati për kiamet. S'është punë e jotja, ta dish do thot datën e kiametit, por punë e jotja është përgatitesh për atë ditë kur vije kiameti. Për atë profeti sallallahu alaihi wasallam kishte paralajmëruar, fa inna fi sani yawman yanzilu fihi waba. Në vetë është një ditë, tha profeti sallallahu alaihi wasallam. Hadithin e plotson do thot thënia e profetit kur thot kur vije akshami, mbyllni fëmijët e juve, mëni fëmijë do thot mbyllni në shtëpia, shteni mbrenda. Pastaj profeti tha, mos lëni do thot natën end të pambuluara. Pastaj tha profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse keni dhez një zjarr në shtëpinë e juve, mos e lëni gjatë natës dhez. Dhe kishte paralajmëruar profeti sallallahu alaihi wasallam, fa inna fi sanna yawman, një ditë pra në vit është që zbrisin do thot smundje ose pandemi të ndryshme. Pra thë lejthi, djetari njohur Lejth ibn Sa'di, të që qysh para islamit, arabet besonin se muaj i djetorit ishte muaj i kur zbritnin smundjet. Gjitha këto paralajmërime të dashur vëllezër, na japin neve si musliman një mësim, që neve të jemi të gatshëm, të kujdesshëm, dhe të kemi do thot të gjitha ato masa dhe ato mësimet që na i mësoj neve feja, që nëse zbret dhe ne jemi prezent, pra po ajo ditë neve na godet kur zbret ajo smundje, neve ti kemi gjithë ato mbrojat, qofshin ato abstrakte që na mëson feja ose konkrete për të mbrojnë nga to. Feja gjithashtu na edukon neve nëpërmes verifikimit lajmeve. Thot Allah xhele teala në surën Hujurat, ja ju helledhina amanu, o ju që kini besu, in gja e kum fasi kum bine be in fete bejenu. O ju që kini besu, nëse juve ju vije një njëri jo i mirë, një njëri li, dhe u sied lajme, thot Allah xhele teala, verifikoni ato para të se ti shpërndani. Para se të paragjykoni ndaj dikujt, para se të gjykoni ndaj dikujt, tha Zoti, verifikoni ato lajme, dhe mos u bëri ju ajo ai stacioni i cili vetëm e pranon lajmin dhe i përcjell tek të tjerët para se me verifiku ato, sepse nuk ka dyshim se kjo ishte edhe mësim profetik, ishte edhe një edukim profetik, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjitha lajmet e rëndësishme gjatë jetës tij alaihi salatu wasalam nuk i ndante me të gjithë. Profeti sallallahu alaihi wasallam lajmet që ishin me rëndësi, me ndodhit luftat që do të ndodhin, pastaj me delegacione që do të vinin në kohën e profetit, pastaj me disa çështje të mbrendshme të zhvillimit dhe rindërimit të shtetit, profeti alayhi salatu sallam ndonte vetëm me disa njerëz të veçantë, vetëm që mos shkaktohet panik dhe rëmuj në atë shoqëri, sepse kur shëndrohet shoqëria ose ka në mesin e shoqërisë panik dhe rëmuj, atëherë nuk mundet ajo shoqëri për të dhënë maksimumin në atë detyrë që ajo merr. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ishte tejet i kujdesshëm për të shpërndar lajmet, sidomos ato lajme të cilat lojnë gjurë ose mund të kenë pasoja psikike kolektive në mesin e asaj shoqërisë. Për ato ju e dini vëllezër se profeti sallallahu alejhi wasallam në kohën e tij i dinte se kush janë dy fytyrshat, munafikat në kohën e vet, por megjithatë profeti sallallahu alejhi wasallam vetëm një personit ja kishte treguar këto emra që mos të krijohet do thot në atë shoqëri rëmuj e kështu më radh. Ajo çfarë na vyn do thot në të kohë, na vyn mësimet e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur tha profeti sallallahu alaihi wasallam se mua më pëlqen fe'li, optimizmi. I than, çka është optimizmi i dërguar i Zotit? Tha, është fjala e mirë. Pra, në këtë kohë para mendon do thot dikush më ta thoni fjalë të mirë, do të bëhet mirë. Mos e lodh veten kaq shumë, se do të bëhet mirë. Mjafton shpesh herë për shumë njerëz që t'i jepet një vullnet, t'i jepet një energji, do thot, për t'i tejkalu sfidat e jetës. Sa ka vëllazër do thot njerëz që vijnë sot dhe janë dëshpëruar me jetën. Kan ardhur do thot deri me një limit, do thot, kur ai ka menduar që jeta është ose bardh ose zi. Dhe disa fjalë, do thot, kur njeri ulet me ata njerëz, ai thot disa fjalë të mira, merr një energji të mbrendshme dhe merr do thot një nisje për të ballafaquar do thot me ato sfidat e jetës që i vijnë. Dhe e fundit, ajo që na mësoi profeti sallallahu alaihi wasallam, sikur ne muslimanët ta praktikonim këtë në çdo kohë, që zbritin këto trazira, që zbritin këto fortuna, këto tërmete do thot me një shoqëri,
Erdhë një person dhe e pyeti profetin sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar i Zotit, kur vinë kohët e liga, çka duhet më bëjë muslimani? Profeti sallallahu alaihi wasallam e këshilloi me këtë këshill, kaq e vogël në fjalë, po kaq e madhe në kuptimin e saj dhe ndikimin e saj, sikur ne ta praktikonim të gjithë. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, emsik lisanek, o lisat bejtek, o ki ala khatiatek. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith që transmeton Tirmidhiu me një grad të mirë, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, kapi gjuhën tënde. Në kuptimin e asaj do thotë mshile pa gojen, mos falsho. Dietarët e kanë shpjeguar këtë pjesë të hadithit, mos përhap dezinformata. Kaç, çësa e lehtë është. Dezinformatat janë të gjitha ato lajmet që ti i pranon, i lexon e nuk e din, do thot, burimin dhe nuk e din referencën e tyre, a janë të vërteta apo jo. Pastaj tha, qëndron shtëpinë tënde. Mos dil, do thot, si thon Shqipëri, mos sill vërdall kot. Kry punët e tua dhe kthau në shtëpinë tënde, kaç. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e përkthemi bukfalisht thënien e profetit lejes atbeitek, çka le të gëzoj shtëpia jote, le të bëj të lumtur shtëpia jote. Do thot, lëvizet të jenë të kufizuar dhe mos dil pa nevojë. Dhe pastaj tha, çaj për gjunahat e tua, miru me vetën tënde. Më mirë se sa të mirësh me të tjerët, duke përgoju, duke bartë fjalë, duke thënë fashë thame e kështu me radhë. Lëzë, për në fund, këshilla imi është kjo. Sa i përket këti virusit që krejt neve dhe thot e kemi temë, debatëve tona, në brenda shpisë, në rrugë, po pim kafe, në gjami, jashtë gjami, se kështu. Ne si popull kemi prirje, kur them ne, pejmeje juve, pastaj ata që jënë jashtë, nuk janë gjami krej, kemi prirje shpesherë për me dhënë dhe ide, për me lujtë rolin e hoxhës, ai që nuk është hoxhë, rolin e mjekut, ai që nuk është mjek, rolin e ekspertit, kështu më radhë, të gjithë kemi dëshirë dhe thëtë me tregu se edhe në di diçka. Kjo është në një. E dyta, a ekziston ky virus apo nuk e ekziston, kjo mbetet një teori ndë një herë me vërtetuar. A e ka sjellë dora njerit, kjo është këtë një temë tjetër, ne mundemi me diskutu. Por kur dikush të këshillon që ruju ki kujdes, ruju s'paku sepse ti përfitan prej saj. Apo ti përfitan. Ideja se kjo smundje nuk më godet mua, si jam i ri dhe kam imunitet dhe kam forcë dhe dalë natyre, kështu më radhë për i godet të tjerët, hek në këta, do thotë se i godet edhe tritë. Por një të dimit, kush për juve dëshiran, kush për juve dëshiran, që një antari shpijës godit me këtë virus, del për i shpijës dhe shkon e emergjense, emergjense e dërgën për Prishtinë. Mosë bovë Zotit dhe thot me pas këtë smundje, me pas këtë virus, dhe Allah e ka shënu që ka me vdekaj, por ka me vdek dhe thot me këtë virus. Ka dini dhe të pas kush për juve nuk ka mundësi me pa qovë që nëse e ki nënë dhe babë. Ski mundësi me pa. Një. E dyta, këtë gjenazë nuk pastrohet. Andështa te dhe one jemi sebeb që kemi që smundin të prindi. Nuk lojmë pastru. Dhe thot, hoxhallart nuk e pastrojnë gjinazën, ajo vërroset kështu. Dhe nëse vdes edhe në dytë natës, ajo vërroset qatëherë në dytë natës. Me dy persona vërroset, shtijet në varë dhe kaq. Pse po du me thonë ta, po du me jutut juve jo asësi. Qka për kam qëlimin? E kam qëlimin që ta marrë me këtë simsim si model, sepse unë e po foli me fakte, po foli dhe thot me diçka që jam dëshmitari, i kësaj që ka ndodhë, po ndodhë tash dhe ka me ndodhë prapë, vetëm e vetëm që ne t'jemi të matë më kujdeshëm. Kaq, shumë e thjeshtë, t'jemi më të kujdeshëm. Allah ju ruaj gjithve, Allah ju ruaj juve, personalisht që jeni në shtëpinë e Zotit, ju ruaj të që i keni, gjithë besimtarët që janë dhe njerëz të përgjithësi, nga kjo smundje dhe nga çdo telashe që ka zbritë thot këtë vend në lutje me Zotin Xhelalala nga ky mëmber, nga kjo ditë e shejt, lutni edhe ju Zotin sepse Zoti pranon lutjet e besimtarëve.